Patjetër që këtë javë do ta diskutojmë incidentin aspekt të këndshëm që ndodhi në prajmin e radhës të fermave. Flitet për Olën dhe të tjerët. Vajza rebele 23 vjeçe po reagon sipas saj për padrejtësi që po bën brenda këtij formate. Ishte konflikti mes Adionit dhe Mimozës, ajo që ka shqetësuar Fabiolën, e cila u shpreh se produksioni fermave po bën dallime mes fermerëve. Do ta mirëpresim në studio të eliminuar në kësaj nate Adionin. Publiku vendosi që ta largoj Pukën nga gara dhe Eleza u revoltua keq duke shpërthyer me fjalë aspekt të hishme për ekranin. Goca. Po po dëgjojmë. Unë nuk mërzitem se më thua ti ashtu. Kuptoj lëndimin tënd dhe e kuptoj që flet nga lëndimi. Nuk e kam lëndim. Reagimi Arbanës u cilësua nga shumica si objektiv e mori komplimente nga kolegë e ndjekës të rrjeteve sociale. Ola ishte ajo që mori komente negative duke akuzuar që vua nga çrregullimi i shëndetit mendor. Shikoni këtë pamje si ajo gjuan me kanaqe DJ Bujaka. Go kërtruni ski, mirën që e përmenësh si mos me pas. Ola qa, është e lejushme. A pesheni publik i dashur? Duket se Ola po e do Adionin dhe dalja e tij e mërzitit e masa. Nuk mjaftoi as kritika që vëllai i dha asaj e që ka të bëjë me skenat e nxehta të bëra nga Ola me Adionin në sytë e shikuesve të shumt. Çka ndodhi më pas? Produksioni anulloi televotimin aktual e nxorri një tjetër. A duhet të vazhdoj të qëndroj në ferm Fabiola Lezaj? Por prisni pak, pa dhe një koment nuk mbeti as ish banorja Bigut Monika. Në ndërkohë punët e fermës po vazhdojnë, ani pse debatet nuk po mungojnë. A janë këto disa nga momente televizive më të shëmtuara të regjistruara në historinë e televizioneve shqiptare. A meritojnë me të vërtet personazhe të tilla të vazhdojnë të marrin kohë televizive e të vijojnë të qëndrojnë në këto formate, që transmetohet drejt për drejt 24/7. E po, këtë e di publiku më së miri. Madje regjisori ferma vep njëherë është bashkëshorti Arbanës, Eduarte, i tha disa fjalë në lidhje me Olën. Ky reagim ka ardhur pas aludimeve nëpër media që Grisha dhe Eleza janë kushërinj. Sipas këtij postimi, ai hodhi poshtë gjithë këtë histori, e për Osmanin nuk ka si të flas më mirë përveç që të jetë krenar, që ajo ka menaxhuar edhe këtë situatë në mënyrën më të mirë të mundshme. Madje shikoni këtë urim kaq të ndjerë që Bana ja bëri Edit. Gëzuar ditëlindjen qetësia ime pas çdo stuhie, të duam pafund, ka shkruar prezantuesja njohur shqiptare. Arbana feston ditëlindjen po ashtu më 7 maj. Për fund vlen të përmendet që Moza vazhdon të jetë një ndër fermerët më të pëlqyera në Riyadh, e madje shumë nga fjalitë e saj janë bërë meme e që thuhen gjithandej. Shoqëria jena gjallë, jena për bukurie, jena mirë me shnet, si thotë Ermal Mamaqi, jena mirë me shnet që duhen tjerat, rriu gruat. Ne po duam s'dalim, pa lajmëru policin nuk na qit dot. S'du me dal. Çam pret mu, vetëm punë, shtëpi presim me dal. Shërbime, ditë natë, jo s'du me dal. A do të jetë ajo fituese kësaj sezone, e po është akoma herët për ta thënë këtë gjë.